Prishtinës dhe aty do t'i vendosi. Unë do të përgjigjna, patjetër. Po, shkurtimisht, pasi që të shkojmë në një bllok marketingu dhe do... Shumë shkurt, më përmend emri. E vërtet është, zoti Agim ka ardhë, edhe ka thonë, mu më nevojitet toka për 2 ditë. Unë i mundu me ja spjegu zotit Agim se çfarë janë procedurat për mu dhënë toka, ja kum spjegu ligjin edhe ja kum dhënë një kopje të ligjit. Nëse mendon dikush prej këtyne, që kur vinë kryetar komune, mujnë me bo çka dojnë, jam kryetar për të epi ose jam kryetar ama e tjera tjera, nuk bën ajo nuk bën. Nuk është e vërtetë është e vërtetë. Ja, nuk është e vërtetë, për 2 ditë, si më thonë absolutikisht. Për 2 ditë. Absolutikisht jo. Për 2 ditë. Absolutikisht jo. Unë po them për 2 ditë. Jo, jo, unë po them që jo s'është e vërtetë, absolutikisht është e vërtetë. Po për sa? Për arsye se kur thon a ka mundësi se ju më keni thënë se ligji i cili është në fuqi, në fuqi nuk lejon për zgjedhje 3 muajve. Sigurisht. Edhe okay. Ajo kon 3 muaj para se më bë zgjedhjet, para se me certifikuar kryetarja e shtetit. Po veç ato është procedura veçantë, nuk e kryetar. Dhe unë të kam thënë ty, do të pres 3 muaj ditë. Do të pres 3 muaj ditë, pa më shumë garantu se do të më jepsh. Jo. Do të thonë jo. Jo. E po çfarë jo. pritën? Po çysh më me ta dhënë unë kur ligji pa si si mund të shte si kryetar i komunës. Të kish imunitetin aty populli, në shat popull të varfër njerëz shumë, që do të më kishe prit mua për i, dhe në ligjin... Kryeministin për me zbatu ligjin, për me zbatu ligjin. Jo, është për të tregoj, se në ligjin 111, pika 1, thuhet se në qoftë se një pushtet qendror, një ministri e pushtetit qendror, është në interes të popullit, mund të marrë vendime pa zbatu ligjin. Pa zbatu ato rregulla, në rregull. Këtu kemi dy opsione, pra, dikush që dëshiron të mbetet pasi sot. As nuk ke prit. Nuk ke prit fare më herë, por se ndash ditën e marrë se vjet. Po të themi kanë ardhur në AAK dhe LDK për të çuar një blok reklamash dhe do të themi në pjesën e dytë të debatit. Nuk ke njerëz që nuk dinë me reagu. ProCredit Bank me versionin më të ri e-banking ju mundëson të paguani tatimet, kontributet pensionale, faturat mujore, shpejt e lehtë nga kompjuteri juaj.